Floriana Garo feston ditëlindjen, pamje nga festa. Moderatorja Floriana Garo ka festuar ditën e djeshme ditëlindjen. Ajo ka mbushur 33 vjeç dhe në ditën e saj të veçantë ka marrë shumë urime nga familjarët, miqt, kolegët e fansat. Ditën e sotme, Floriana ka publikuar në llogarinë e saj të Instagramit fotot e realizuara gjatë darkës së ditëlindjes. Moderatorja ka festuar në shoqërinë e mikeshave dhe nga fotot e postuara duket që kanë kaluar një kohë të mirë me njëra tjetrën. Kujtojmë se moderatorja jeton prej më shumë se 2 vitesh në Gjenevë me familjen dhe së fundmi është bërë nën për herë të dytë me një djalë, të cilën e quajtën Priam.